Duke folur gjatë së hënës në kuadër të punimeve të samitit Parisit mbi ndryshimet klimatike, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan u shpreh se do të ishte i gatshëm të largohej nga posti aktual nëse do të provohet bashkëpunimi i Turqisë me Shtetin Islamik. Nuk jemi të pandershëm sa të arrijmë deri në pikën ku mund të blejmë naftë kontraband nga terroristët. Nëse kjo akuzë do të provohej, sigurisht qoftë detaj më i vogël për këtë, atëherë unë do të largohesha nga presidenca. Nëse ekziston qoftë edhe një provë vetme, atëherë kushdo që na akuzon dhe ta paraqes atë. Ne sigurisht që do ta merrim në konsideratë, ka thënë Erdogan i cituar nga agjencia ruse e lajmeve i Tartas. Presidenti turk ishte thënë më parë se qeveria e tij do të vepronte gjithashtu në mënyrë të kujdesshme, të durueshme dhe jo e ndikuar emocionalisht, përpara se të ndërmerrte masa në kundërpërgjigje të vendimit të Rusisë për të vendosur sanksione ndaj Turqisë. Moska bëri të ditur një ditë më parë se do të ndalojë shumicën e importeve të produkteve ushqimore nga Turqia pasi kjo e fundit rrëzoi avionin luftarak rus javën e shkuar, një veprim që ushtria turke e konsideroi si legjitim pasi ishte në mbrojtje të hapësirës së saj erore.